Prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Tiranë ka paraqitur kërkesë për konfiskimin e pasurive në pronësi të shtetasit Ilber Domi, i cili është arrestuar nga autoritetet gjermane për veprën penale të prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike. Sipas prokurorisë, nga hetimet e thelluara ka rezultuar se Ilber Domi ishte shpallur më herët në kërkim ndërkombëtar nga Interpoli Weisbeiden në Gjermani për një sër veprash të rënda penale, konkretisht për trafikun e lëndëve narkotike, si edhe për mbajtjen dhe shitjen e armëve luftarake dhe municioneve. Këto akuza lidhen me një aktivitet kriminal të dyshuar të zhvilluar në disa episode të dokumentuara nga autoritetet gjermane. Hetimet e kryer nga organi i akuzës tregojnë se veprimtaria kriminale e Domit dyshohet të jetë ushtruar kryesisht gjatë viteve 2019 deri në vitin 2020. Kjo periudhë, sipas prokurorisë, i paraprin kohës kur janë kryer investimet për blerjen e pasurive të paluajtshme, duke ngritur dyshime të forta se këto pasuri janë përfituar nga të ardhurat me origjinë të palishme. Në bazë të urdhrit të kërkimit ndërkombëtar, evidentohen përfshirja e Domit në disa raste të shitblerjes së lëndëve narkotike, aktivitet i cili dyshohet se ka gjeneruar të ardhura të konsiderueshme financiare. Prokuroria thekson se ekziston një mospërputhje e dukshme mes të ardhurave të lishme të deklaruara dhe vlerës së pasurive të zotëruara, çka përbën bazë ligjore për kërkesën e konfiskimit. Çështja pritet të shqyrtohet nga gjykata e shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Tiranë, e cila do të vendosë mbi kërkesën e prokurorisë për kalimin përfundimtar të pasurive në favor të shtetit në kuadër të luftës kundër krimit të organizuar dhe pastrimit të parave.